Dhe pas që me të kalëzu drejt. Babas nuk e erdhë, hiq mirë që i erdha, po unë apet. E bona kryqyke dhe i erdha krynvit. Kushe ka pas njetë me livruhe, ma ati ka kry lovrat. Pse o njëri pengus që t'jollë qëtu? Fol Hasan lirisht. Ku kena më shku? Kazenese u kena më shku dhe beso që kena më knasht. Po me nazim se qashtu është duhet me i provu shukt. Falemir shumë. Të në kinesë. Po si unë shkema shpeti kalëzoj babës? Vres të kalon pa punu sen se sen për ti hajer nuk. Se ti e për sen e të kojshive kime lon pa punu e. Kushe përmeni o babja kupin? Ti thiri shuktu e për drek Boba me edhe në këtë punë. Ani? Se vana shumë ti. Jo, jo, hajtë. Hajtë. Ivë që vallohi, bëllë me për ti sa të shku, s'ko harë për i sërë punë. Vërë më zi, jem të shku të jetë pasi gjemi a morë plugin e thashtë tali vrej qatarë. Ka dhe taj bëllë mira. Po është farë mirë i bre birë, pasi jetë të e po. Jo, bre grubë, dhe më zë më kesh për ta dhe për ti.